Kryes vajzat seksi të programit, kush është konkurentja më ndjekur në rrjetet sociale. Pesë vajzat konkurente të sezonit të tretë të programit janë Ridvana Fetahu, Arlida Nezha, Jarda Shahillari, Mikela Pupa dhe Alvisa Qari. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Vajzat janë zyrtarisht konkurente të programit të cilat ka marrë pjesë në program për të gjetur dashurinë. Gjithashtu vjet re se vajzat kanë fituar më shumë shpejtësi, shumë ndjekës në rrjetet sociale. Vetëm në pak ditë ato kanë arritur të tërheqin me mira ndjekës gjatë një kërkimi në Instagram. Mësuam se më ndjekura është infermierja seksi, Jarda Shahillari, e cila mori mbi 83.000 ndjekës. Pasaj vjen Alvisa Qari, Biondja Dlonjate, e cila çmendi djemt në program dhe ndezi shumë debate në studio. Alvisa ka mbi 63.000 ndjekës në Instagram. Pasaj vjen Mikela me 50.7 ndjekës që ndiqet nga Ridvana me 25.7 ndjekës.